Ja jam Hollywood Petrit Loku, kam pamje të çuditshme re Petrit Loku. R, jam di 900 gjuhë të botës, jam historik, gjeografik. A të fillojmë gjeografinë Petrit? A na bje pa çafran e ti bëjmë muhabet burrash. Futen dritare, 940 vetë në live, ja u kisha dritë në sy prej Kosovë, prej Shqipërie. Martin do i respekt Allah, të zoti. Petrit Lo, a flet dot si vlonjat? Selam po. Aleku, aleku selam o valdet hoxha, mashallah, mashallah, qyp të si, mashallah. A do me të folë si vlonjat, o Petrit? Ere, Petrit Loku, qa ba ashtu si gangster, me atë kësylën e bardha ande, si kur je me mitë së kolën. Ere, Petrit Loku, qa bë? A do me të folë si Dibran? Si prej Kosovës. Mos, mos shkruj mo, o Mirdita. O Mirdita kuqe ta shi motrën byth Mirdit mrena o kur. Ta është Mirdita kuqe mor, jo orti. Unë jam Mirditor o qifsha kur unë jam stërnepi Preng Bibdos, nepi Xhavalin Përnoc, kryetari i gjykatës krimeve të narta, o kur të kontrollu Shqipnin. Edhe kushëriri Nikulin Cekut, drejtorit të Interpolit më të madh në Shqipni, unë jam prej Mirdite, o kar, jo ti Mirditor, më pa dham, mi dham të vogël, unë ta shi motrën kish mren mund Mirdit, rëp shqir serb, tu ka vetëm shqiptar, salam aleka, edhe më tatit biri shpirtit shenjt. Fredi, të ikë prej shqiptar, sa po ke qef me ti shkërdhej që të rëp. Shira mu. Ik prej tons. Rëp shira Mirdita kuqe. Mirdita kuqe ja morë. Po ti shkërdhej që të rëp. Duda mashtrusa pedera. Ik prej tons. Droga, gjip, pija, neca. Kur shokët që jam ble me lek kur. Po jam Tako Moisi, pse nuk e pse nuk ke vjedh ndonjëherë më burr? Kur njeta Petrit Loku, kryqja e Krishtit. Pse? Pse kryqja se e kam gjak se e kanë bajë okay, ta besoj, po pse? Ta besoj, po pse? Kur njet, se unë ec Petrit si Krishti, nuk vjedh kur, nuk kurvnej kur, nuk pres mbes kur, nuk shitem kur, unë jam njeri i drejt. Muhameti i ri. Qa energji e sot. Ok, po, vari kërë sot ke falsa, vele, vile, vili, vili, ere, vllai. Po, ore vllai, edhe ju që më shani mu më bëni të lumtur, si ju harxhoni kohën me mu, ka thënë pejgamberi i madh. Thoshte njerëzit që të ndjekin nga mrapa pavarësisht se të shajnë ti je më i madhi. A ju vjen i natra. Pesë gjuhë të botës kam Petrit Loku, pesë gjuhë, shkrim lexim, 900 historia di, përmend. Edhe shit për dy ditë do sill priftin më të madhin Lezhë këtu, intervju Moisi Doda, në qoftë se tu na pa zotri prifti dashur që kena shkruar në privat, futu në dritare e shikoje se ça di Moisi Doda për fen edhe për klubin, edhe për histori, gjeografi, treme do jetë live më i madhërishëm që ka priftin më të madh Petrit Loku intervistë ke Moisi Doda. Po Moisi, a ta bëjmë a ta bëjmë një muhabet o Moisi. Hë. E, a di se e kishim e kishim e kemi një shok të smun. Ka e kena? Qat shokun si ti e ke ma, ma shok se unë, ke hore ke pi me ta. A di se ishte shumë i smun ai. Nikulin Doda. A di si ishte i rënë? Është e vërtetë o xhirë, është e vërtetë, po nuk du me foli është tash, po do merrna edhe me ta. Do merrna për një 2-3 ditë aty, Petrit, është shumë i smunur. E di, po, ça të bëj, do fitoj në lek nesër, Petrit, gjysën do ja shej si shok, qa shka mundësi e Petrit, rëp. Tali. Edhe i gja Petrit Loku. A ke pa Petrit Loku pri fani që flet gjuhë letrare kaq të pastër se kupton edhe ju. Fabio, po, Petrit, a do me fol jo me komentet se kam 900 vetë që më do fol. Jo, po janë të e kam blerë makinën e re, o më si janë të më përshëndetë për makinën valla. Po kur kishe postoj video arti poshtë jam i ri Petrit Loku. A ke a, ti me qenë burrë kishe shkruajt si këto të tjerë? E gëzofsh, o, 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 Sepse Petrit Loku, ti duhet të kuptosh i gjarë Petrit Loku. Po. Kur blen një gjë dikush i ri, nuk ke nevojë t'i thush e gëzosh. Sepse ja thu me gjysë fjalë. Po të shikosh germat ke mesazhet tuaja që i pash në komentet, se unë i shoh gjanat Petrit. Edhe xhelozi. A xhelozi komentet e Petrit i kishin zanoret tek pa u rrëzu rrugës. Se ti e pa shkolla figurve, ti e prej Kashinari, o bish. Po, po, është e vërtetë. Po shikosh komentet, ishin të rrëzu rrugës, i kishin thanë me gjysë fjale. Me zërt. E gëzësha Petrit Loku, po marova deko që tha shpehen. E kupton e Petrit Loku. Ti nuk e kupton gjuhën shqipe, lexim këndim. Nuk i kuptoni ju zanorët. Unë edhe kur komenton a njoni më thot mu këtu, o mrete, e kuptoj a shon me zemër, a me dëshirë, a me kurzu rrugëve sa Petrit. Shumë i mirë që ma qona. Jo. Edhe kam famë sa stresi e Noizi, no, Ka mundësi që s'na vjen ai njeri shumë burrë vet, na njeri shumë me na me na me na me na respektu vëlla. Po me na respektu fort prej nati. Na kanë respektu ne mashallah, faleminderit. Unë çuna, po ju themi gjë çuna. Unë kam famë sa stresi e Noizi. 710 veta pasha Allahun kishte. Po mirë tash ti, mirë, okay, Noizin hajt se ndoshta kene po stresin pse përmend kot vëlla. Ç'pun ke me stresin? Po vesh këngëtar është edhe Erdi. Këngëtar edhe edhe i famshëm. Edhe i famshëm është. Edhe djalë i mirë. Edhe djalë i mirë është. Bravo. Petrit Logu që ta shpjegoj gjën se kam pa i mjeme se fol e fol. Kishte dalë e Aroni një kishte rrenë. Për atë Jozin se kam lidhje të mirë. Jozin e kam unë më afër se kam uj si do. A di çka kam Jozin e Petrit? E di, s'ke nevojë se më ka kallzu vet ai mu kur kam marrë me ta. Bravo, Jozi e bishë djali i vllait tem janë djem tezësh. E di e vlla se lidhje hiqe është këngëtar. Edhe ja Petrit Logu. Jozi, edhe do njerëz kanë problemet e veta një herë, kanë halle më të mëdha ata, po e di ti Petrit çka ka pa ndodh para ca vitesh. E di e vlla, di. Edhe Petrit Logu, ta i bojnë krejt për famë. Ti Aron kishe rrejë, ti s'ke lidhje hiç, se ai nuk guxon me pas lidhje me ty se ka probleme me mu herë. Ti do sqarohesh me mu ti Aron i pari. Pastaj të merr ty Jozi, s'ja ma bytha Jozit me komuniku me ty. E para. E dyta Petrit Logu, o njof unë Jozin, vllanë e Jozit, nënën e Jozit se e ka si mërgesh, njeri ma të mirë, zoti nuk e ka babën e Jozit. Jam rrit me ta kam marrë bukë në tavolinë, kam mek shpije, vllai jem i ka tezen për nuse atij prenga Petrit. E kuptova Petrit Logu. Tani, E kam mek shpije tash 30 vjet. Edhe e njof jena rrit bashkë, është djalë i mirë, është krejt. Ta i bojnë krejt për famë Petrit Logu. Kanë për famë, unë s'do të përzim, as me stresin, pse mu përzi, në fund, në fundit është këngëtara Petrit Logu. Kishte dalë edhe i video për Semin, a kena naj meme sot? Kishte dalë i video. Ja, le, o Moisi, le, le. Jo, do fla, a do me ja. se që ta them deri në fund, më burr, jepi kuptim fjalës. Okej, jepi kuptim fjalës, mos fol gjë për, për, për Semin këtu, le. Edhe ja, kishte dalë i video për Semin, si ka ra karucit me dorë në Itali. Po a them copë. Ja kishte xaj një italian. Unë ërti, pavarësisht se jam zamë me Semin, ke po italian nuk e shes. Janë rrena. A do me ngjuar Petrit? A do me Të jam po janë rrena. Tani a do me ngju veç ta marrë si muhabet? Okej, okay, marrë si muhabet, po do të fol unë. Unë po keme ose fol ti, marrë Jo, jo, fol ti, fol ti. Okej, okay, tani o çuna kam pa i video, ma kanë share mu krejt këta. Ti ti internetit, duke thënë shife Semi aty ra me dorë ka dalë një italian. Unë o vllai, Edhe hasmin ke, ke greku edhe ke italiani nuk e shes. Petrit Logu. Se ça kam unë unë, ju bythëqirat që ma keni share mu, se ça kam unë, me Semin, i ka vetëm Moisi Dota e shumë. Në fund, në fundit është shqiptar jeme, a vras, a fal, a më rrun lesht, a i rruj lesht, është puna jeme. Ju nuk deli me më dhënë, as me marrë gjakun ju, e marrë vetëm vetë. Edhe tek e funit, e funit krejt, e funit o Petrit Logu, a italiani, edhe me qenë e vërtet o Petrit Logu, unë prap i dal zot Semit. Rëp. Po në batë fjalë. Edhe i erbi. Se në fund funit është një italian, rëp shqirë kanë vra 85 vetë shqiptara një italiane, o tranta i ka këput, i ka djek, e s'kanë shku me i pshtu asnjanin. Unë italian, grek, serb, i kam gjaks, O shoku, unë edhe gjaksin ke i huju nuk e, unë nuk e kam luftën o shoku, unë du mu kap me të hujtër, nuk du mu kap me të mitë. Do shqiptarë më kanë ra në qafë, më kanë ngel në derë. Po se, po dal unë si më keni shkrujt mu do, në privat, se sot sina isha të marrë me ca punë të mija Petrit, shisha i ka dalë Semit, ore ti dali qa ti doja ti Semit, a ne, kne, në punë vetë e di vetaj, unë e shoku, ke italiani nuk e shes, rëp të shpis. O më vret, o vras, Po se gjuna e gjuj unë, fitoj unë. Të ka që gjuna. Se po rrej unë kështu të sha karin, del një grek. Si të shkoni ju ke grek të komentu, ti thënë grek, o është kapitan, le. A është, pa e këne marrë, se na kene, na, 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 e do të... Okej, atë fol, atë fol dhe unë tani. Urdhër. Atë fol dhe unë, të fol dhe unë. Moisi Doda. Urdhër. Prej noti, prej noti ty, ty si person, Edhe mu, prej noti, qa s'na bajnë ropqimat, qa s'na bajnë prej noti. E di, e bish. Ngrejnë video, ngrejnë meme, bajnë gjonat, bajnë intriga, shkojnë i ki, i ndreshin që ato për kompjutra, për gjona, e një gjë shtu. Me, me vjen kaq, kaq keq për të gjona, sa nuk i ke din. Okej, je zanë me ta, do zoti i keni e, e, ti i ke je në punë tona e në punë vet. Por ja shisha motrën mund bir pidhi to më si dota do gjona, unë nuk kam unë nuk kam lëpirës, mos më ka gjujt ndonjëherë ai njeri kur na janë jetë. As më ka gjujt, as nuk du me më gjujt. Ai njeri, unë nuk kam lëpirës si atij. Po ma shif bota nënën o më si dota, 90% të di, të, të gjonave ja shpifin veç prej nati. Është e vërtetë, ja shpifin. E vërtetë. Ja shpifin veç prej nati o më si dota. Në rregull, e ka një nota më si dota se nuk ka lan njeri pa nimu e s'ka lan njeri pa respektu shaj rob. Përveç ngatërresës me ty. Le ata. Hika është e vërtet. Petrit Logu është e vërtet. Tani këta kanë edhe i gja Petrit Logu. Këta kur zihen me njanin, edhe ja ma kanë çu videon e atij italianit, unë herë s'e kuptova hiç, po masi e përktheva pak, doli çka kishte thënë ai italiani dhe kishte hi edhe ky. Në gjëni janë çuna, edhe i herë përfundimisht, se çka kam unë, me këta, edhe ti zek që je shtu, i kam ra i ditë në qafë ti zek, se isha la me djalit, i të kërkoj falje, kërkoj falje, pavarësisht s'kam sha zia, kena folë edhe në privat, jo për frikë, se ti e di për frikë, unë s'ka birë nane, si kërkoj Donald Trump falje, më vdek nana Petrit Logu. O Petrit Logu as plumit, si i kam dalë plumit përpara qysh i vogël. Po edhe ty zek kërkoj falje zia, pse me të ranun, edhe iku edhe ky muhabet. Sa i përket puna që asaj video, mos ma çoni mu ma në privat o vllai, i del zot vetë semi videos vet, qështu mund të thoni edhe për mu, ça kam unë me ta, po ke italianin s'e shes më dek nana, Petrit, o vras vetë ose i rruj bolet, dy gjana, o e falë shoku, s'ka mundësi e falë ti. Mirë po, po se po e shes ke italiani, ke greku, me rëptë e motrën as hasmi nuk e shes quna. Ke grek, italian edhe serb. Nuk e shes shoku. Ju të shitni. A kupton? Mos më puth se çka ka bë, si del zot vetes ai. Po mos rrini të më shpërnda më video se dale ta shaj unë. Unë nuk shaj më njerëz këtu. Unë shaj këta se të mbin qafë. Po kush më bjen qafë tani e mrapa ja shes gru, bab, nan, motër ashtu, ja digjeneroj jetën edhe El Chapos. Unë përpara si bi më e kujt në qafë vllai. A vritem unë me ta, a pritem, ju s'ma merrni gjakun, ma marrin vetëm vëllezërit mi. Ju robt e shtëpisë i ktheni vallës e thoni shyqyr se ra në burg. Petrit Logu, shtë. Robt e motrën nga ma i pari tek ma i vogli. Kaq. As ta merr shoku gjakun, shoku del që aty kur je me ta, o të vret, o e vret, o zhun për ty, kur je me ta. Po se po shkon shoku para ti me marr hakun pa gjujt ti, kjo nuk ndodh. Veç me qenë ai shokërdi, se di hërdi, s'ka po, deri sot s'kam gju në herë. E unë nuk jam niveli ju i TikTokut të shumë, unë jam mafioz tani. Isha punonjës policia, rash në burg, tani jam mafioz, do me nejt ma lart, do me u ba mafioz i madh. Do me do me më dal emri ma lart. Tani s'ka pjellë nane të marr peng mes të aeroportit, mi shërroft Krishti syt nuk më ha kare Petrit Logu, veç ke lekët e kam menën. Të shtëpisë për njëri që hec kam tokë veç me më fut plumin pop në kokë. Unë e shoku nita 14 vjet me një djalë i mirë, një të arrestot prish kreditin, prisha emrin në shtet, prisha krejt Petrit Logu, prish 150.000 dollar. A kështu që ka puna, thash, do të qi motrën tani. O do bëj lek, o do ik burgim për jetë, që se të marrë kari. Në fund fundit Petrit Logu, më sha, unë policë e Shkodër Loqa të qifsha motrën, 4 vjet e gjysë kundra terroristëve ta kam qi motrën ty, e kush më ka ra që ta qafshtu në Amerikë i kam tre zvan. O kur, jo, jo shqiptarës, merrem me shqiptarë, o barbar, u merrem me meksikan, arab, ta, ta, ta që kanë bolet e mdoja, o rrath kare, i e piç gdhia, i e bëth sherë muti, merrem me kakarica, rrath kare. Bllokohesh ata, që ata se kam show, bllokoje pak o burrë. Ktheje mbrapsht. Bravo. Nuk merrem unë me kakarica. Unë s'jam s'jam mu gatru me shqiptarët e mi, shumë. S'do mu gatru. E sa Bravo, bani ju si fort. Bravo. E si trima, e se ashtu, it's over. Jozin e njeh vetëm Moisi Doda. As Petriti që ka harë buk me ta, unë e kam lidhje gjaku, nuk jam ma bytha Jozit me ba ca gjana, se ka me shpije me mua, djem tez, janë djem tezësh me djalin e vllait tem. Ka, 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 më ka thënë vetë mu Jozi. Po në mal jam vetë vetë o Petrit. Po le po. Petrit ça rrejn këta rrejn njerëzit shtum për internet e me bë famë. Unë stresi s'do mi rënë qaf. Ty Zek që i dokumentu këtu, atje futën live në dritaren që se do t'i Zek, për e di që jam keq kuptu me Fatmirin, ty të kërkoj falje zi, në publik. Janë 700 vetë, çka kanë qenë edhe ditë kërkoj ndjesë aty. As të kam sha, as më ke sha, edhe të kërkoj falje vllai, si isha djalë i mirë, nuk e disha si isha shesh djalë i mirë, erdhe dhe dha dhe 10000 dollar ke GoFundMe një fëmijë, edhe burr me norma, nuk nuk i bane. As si e kuja gja, po hine që atë si burr. Edhe Fatmirin Cicën, me Fatmirin e ti vllai, nuk kam gja me Fatmirin. Fatmirin e di edhe shky Zeka sa ka nimu Mojsia, di edhe Fatmirin. Thjesht nuk më pëlqen Fatmiri që i shfrytëzojnë i shfrytëzojnë UÇK-n për benefitet veta ca njerëz. Po qëto kohët e funit jam dorëzu vllai. Nuk do të merrem ma me ju ti. Nuk do re shoku. Bravo. Petrit Logu nuk do. Unë me 23 prill jam tu mshu në luftë o Petrit. Për me mbyll çështjen teme duhet me shku me la pak Amerikën në vend o Petrit. Edhe duhet me hik. Ndoshta rri 3 muaj, ndoshta i muaj, po mbi 60 ditë rri. E du mu largu, s'du me pa kërkan, nuk du asi gja, asi sen, e s'mi intereson kërkush ma, du me kriju i familje, du me ju kthy zotit, vari, Pa do me shku në luftë ti? Po s'e di ku do, ku do më shojnë, po mi vend do më shojnë, Petrit, siç ka shku gjithmonë, po me shqiptarë s'jam marrë kurrë, e ku ja kam vu synë, ja kam shqit vdek në kivola, Petrit, rëp, qysh Mamurras, lokal të Elvis Martinit. E din ca njerëz. Kështu që, e myll muhabetin, ërdi, nuk du me folë, Petrit, nuk du, Petrit, As du kështu, unë s'du mu kap me shqiptarë Petrit, robt e shpis, as i shaj me zemër, as nuk i shaj me, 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 me djeni, i shaj veç kur ma binë shumë e të hundës. Por as du mu kap me shqiptarë, unë du mi shi rob grekut, ërdi, italianit, rob vend serbe, ka serb sa du që kanë përdhunu 12.000 vajza, vajza shqiptare o Petrit Logu, i kanë shi edhe me zor o Petrit para nanës e babës, e nuk është marrë gjaku hala Petrit, të marrin gjakun e serbër. O ti, të shqiptarëve që kanë bërë atje, mos të marrin gjakun tonë, o shoku. Shkojnë t'i shin motrën serbit, t'i heshin brek, t'i vënë në internet. Na jena gangstera nga TikTok, o Petrit. Jo mor, mu më zanë prit, më vrasin. Po mu dush me vrasë, unë s'ja lan ku i venin në anë e motrën. Kashër, unë kam tush, ky djali Azgan e di, prenarin e Lunës, më ka tregu mu videon, video Petrit Logu, që e kanë pru këtu në Amerikë, kur erdhen shqiptarët e Kosovës, tonë, si duke ja kap motrën njanit, me zor, tre ushtar duke hap filin e pidhit me dorë kështu të ti fut qytën automatikut. Shko mër të shifsha motrën në Serbi e merr hakun. Po shko re figur, tu marr hakun, tu gjujt keben, keben, rafa kebe, gjujt aktiv. Po të rafin re Petrit Logu, edhe ty, edhe mu më rëpte e motrën 10 vetë, edhe mu më dolën 10 vetë më shtrenë për tokë, qa më ju bërë. Kishin armë dorë, tash do e shkrepin a njani, e ma mirë u rregullu. O Petrit, e kanë e kanë vra Donald Trump, kanë vra i gjujtën Donald Trump, presidentit amerikan, ma sigur në planet ja futën sniper, pum, po, ja kapi veshin tokë, o para, jo të ba, hu hu ha ha për internet, e e bes shira. E ka se na keni nxijë, s'do mu ka për e Petrit. S'do jam lodhur. Ma futi ai Jusufi dje mordi. I dhash 2000 dollar për ushtarin e UÇK-s, doli edhe më rreni ore Petrit mes live-it me më shit ket. Ata s'kan fytyrë, nuk ju ha kari, nuk ju ha. Robt e kam lënë prej ty Zeke dhe Zek Samburgut. Shifa ti Zeka se ta kuptosh ti rrenën e atij që më boni dje, shifni. Doli këtu, kishte hap live-in të thanë që ja kam shun mesazhin me arke GoFundMe El Parubit me fut lek. Po e vërteta ishte ndryshe Petrit Logu, ma kishte shumë muaj. Edhe unë i kisha thënë atij se ti duhet me më dhënë lek të ushtarit të UÇK-s 2000 dollar djersën teme që ta kam dhënë i kthem mbrapa. Ndroj edhe muhabetin. Këta janë njerëz këshirë Petrit Logu, këta janë të poshtër, këta janë edhe të pabesë o Petrit Logu, këta janë edhe njerëz këshirë. Unë s'du mu marrë ma me këta. Ta ta duan me ngre famën o Petrit Logu, jo të shesh si pula jote, vetëm me shame. Këta përveç shame s'dinë asnjë gjë. Unë di me knu. Unë jam këngëtar, jam poet. Unë jam gjigant. Unë jam Sha kjo po e Petrit? Po figur, kam sha me dhënë shoku, di mu rujt, mu qet, me ba stërvitje. Po dhe s'dur ti veç mu sha, është ma jam lodhër vdekshin rob, të shpis jam lodhër. Mas datës 23 hik Mojsia, po ca ku. Pastaj do vi kur ta ketë pro Zot. Po shash mendon ti, se e ke për veti shash ti Petrit. Po Një Red Bull i verdh, një i lezetshëm. Po e shif e famën, 700 vetër. S'du marr. Kush jam unë? Unë kam qenë çoban me dele, figur. Unë s'jam as këngëtar, as reper. S'du me repliku stresin unë. Çfarë pune kam me stresin? No, Stresi no. Këngëtar. S'kam punë as me Nojzin, as me tjetër, as me tjetër. Po, shtu, Jini të bo, keni lanë nam, jini, jini bo diskriminues të kombit. Dak, flasim si burrat tani, e, flasim si burrat edhe stresit nuk i takon për me bon replika me semin, se s'ka lidhje. Orti mirë, po sh, o i zgjedhin vetë. Po Pa dhe asaj vajzës nuk i takon me ime ba u u. Jo, jo, jo. Po Petrit Logu kanë po, Petrit Logu një fut njerëz o Petrit. Petrit Logu gjithashtu. Ata kushërinjtë e mi e kanë marrë gjakun për 6 muaj e kanë vrarë tjetrin. E di ti o Petrit. Po, po, Edhe kanë ca njerëz që bëjnë si gangstera këtu në TikTok, s'kan marrë gjakun e 20 vet, Petrit Logu. Do marrin që janë top. Është tjetër tjetri në tokë, është tjetër gjallë. Petrit Logu janë damë. Le mos t'i marrim më kështu gjanat ma, nuk më intereson mua ti vllai. Mu më intereson me fol drejt shtu. Kush më rren i tham jeto rre. Po më njek mirë, më fal naj lek mirë, s'fal, s'ma keni me borxh. Unë e shokën s'i shkruj dot. Unë për lojën e madhe që kuja Petrit Logu. E gjesha nënën teme nërki vëll nëse i kam shkrujt njanit hajde ke loja. Veç që u kam thënë shtu në lajm. Kërkuj një mesazh. Nështë loja eme nesër ka vetëm 100 Mi pikë ti. Ai shkon 5 milion. S'ka gja. Po dini një gja çuna, se unë jam te ba me popullin. Edhe më duhen ca lekë se kam lënë nja 120.000 dollar dola nga burgu. Shkova me marr ca njerëz të mit mos mi pre mbesër. E hora dhe vetë kret. A kupton Petrit Logu? Po s'ka naj gja. Unë Petrit që si kam shkrujt kujt dalin njani s'do t'i than, hajde më zhuj luan ke loja. Ju kam thënë këtu, mirë, po e erdhën, s'erdhën, s'erdhën, s'ma kanë me borxh. Unë ikish aty o Petrit. Kam qef me dalë Futim me like çuna, futim like. Po dola mirë, s'dola pit motrës së çuna. Ç'a të bëj shu? Më ka thënë Alex Visha do vi, më ka thënë edhe James Bondi do vi, më ka thënë edhe Zek Hamburgu, jo ky Zeka i madh shtu se ti si kena rënë shap, edhe më ka thënë do vi, më ka thënë edhe Petrit Logu, ka thënë edhe Lash, jo, jo, edhe ej, Parubi, edhe kaq. Pet, Petrit Logu në atë e gjeti. Po ti s'ke ka me shkuar ti. Kur e ke lojën, ne kena nesër në orën 10 darkës me grek. Like, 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 nesër like, mbrama like. 10 darkës me shqip. Like, like. Ti Petrit s'ke ka me shkuar Petrit Logu. Se mirë kem kem me shtëpi më. A di çka ka marrë Petrit Logu, lo çuna. Ju që më shkruashi shaje Petritin kur u mërzit si shkoi zhujti Semit. Petrit Logu nepi Petritit ka vajzën e vllait tem për nuse, o, o, o barbona. Po kam marrë dasëm kërë. Qa të Semi di, semi di kam zhyt, semi di kam zhyt paret e veta unë shoh, paret e veta. Po zhyt më kur dush ore Petrit, atë kam thënë. Unë edhe me Aronin kam thënë. Ja prim zoti marr për tan jetën për mua. Okej, o Zek djali, faleminderit shumë o zia. Ja prim zoti marr për tan jetën. Dhe me Aronin që s'kam pa fol, kam thënë Petrit Logun privat, futun live se s'më ke asi bërë. Çka ka mund sqarohem vetë me ta. A kupton? Pavarësisht s'kam asnjë gjë me ta, ai ka qenë fotograf interneti. Edhe Petrit Logu, s'kam asnjë gjë me ata, as me asnjë njanin, edhe kaq. Po me ty e Petrit Logun, unë kam thënë foto me tanë. Ta më shkrytin. Pse të zej me Petritin? Ky gallataxhi është, ky më ka mësu me sha. Ky është ai, ai që shate fort e figurë, në gjumë këta unë hina si zoti, mirë faleminderit, thotë Petrit ju shirat. E një tik, mu më troni i ditë. E to masë Petrit. Ërë, Me nënë e motrën një fjalë, o ti zek djali nuk e thush ashtu më laj për ti. Shky Petriti. Na bali e çuna. Edhe ky doli për veti na futi ne. Rëp të shpis njëri shtu në internet nuk shate e çuna. Ke Petriti, unë kam pa hi, ku thosha unë ërti, Rëp, ku përmensha fjalë, rëp shpije, që shtu në gjanë, mirë, faleminderit, o zia. Petritit ju duksha si zoti. U shun kret mirë ditë, pastaj të hinke Petriti, herë Petriti ke unë e çuna. E më rrete me mund live, me më ngre audiencën Petriti. U shun kret mirë ditë, ati i thënë Petritit, sha ke ka e djali, i thotë Petriti, ka dal një i që në është si zoti, ditë të ma gjutë botë. U hapte edhe bysh Petriti në emër tem, si gjithmonë. Ja, don. E, kapedon, a shumë kapedon. Po se kapedon jam mirë ditë që ti. Hyri e katër luler, hidhi e katër luler burra, dhe çarri ne pas dere. Jo, Petrit, hyri një kapedon jam mirë ditë, me shit me çka shinarin ke live jam. Ishin ba vota të shku mirë ditë të thonë kam fol me Mojzin arti. Se kishte marrë vetë këtë rësheni. O, Kuksi, e London boy, ku je bre? Zdup, respekte. Edhe më dunë, shiva Petrit Logu. Pastaj ju ju vjen e inat ju katolikëve TikTokut. Në qoftë se ka njeri në botë, si Moisi Doda, që e njekin musliman, qaq fort sa Moisi Doda, unë vetëm për shna ja u di për nera Petrit Logu, preti e këta që më njekin fesë muslimane, edhe shikoje tani o Petrit. Sa çuna janë fesë muslimane ke Moisi Doda nga Kosova shkruni po, shife. Shif Petrit. Shkruni pasha Allahu në çuna krejt po. Kush është? Shikoje Petrit, u ba nami o Petrit. O tërbu TikToku. 92% Petrit Logu të fesë muslimane të njek Mojsin. Unë jam international, mu më dunë edhe atar, ju ju dunë vetëm prej Miloti. Kë Lasjanin e dunë deri më Sanxhak. E thot jam ma i famshëm, më shofin ufat. Petritin deri më fanë. Ai mbyllet Kjo ura Milot. hidhen. Që të farë shë Po vlla, po është bë, është mbyllë vlla, ka mbyllë El Parupje çuna. Ne ka mbyllë çuna gofë. Ka mbyllë El Parupje çuna, ka mbyllë El Parupje çuna. Ne jemi i gjak. Ore çuna. Kanë fillu tash edhe i bahet shpia shumë, do kë ndoshta ato qit javë si ato ardhë fillojnë me gërmua me bë me thkia, ku di unë që të bëjnë. E, ngjove që është këshkruj edhe herë o Zek, o Zek, kap një ju memet. A do jesh ke loja me grekun? Shkrujti Zeka i madh, ai që ka fut 10.000 dollar, do jem ke loja në 10 darkës nesër mrama, po, thare. Ere Petrit Logoni. Për kish laqet jam t'ju tregu drejtër. Është loja e parë se më duhen lek. Zhycën e lekëve kam për t'i përdor për mirë. Zhycën i du për veti se du me hik me një shtet tjetër. Edhe kaq. Artan Ruçi, respekt atë. Edhe kaq o Petrit Trep. As du me sha ma si gjarti që unë. Jam shumë i pashëm për me sharti. Shi si jam plakër Petrit, qysh mësoj Petriti të sha. Shi si jam thejn. Pedhi, sam. Nga që kishte ja zbart mjekra këtij o shoku, tha të shaj dhe mojnë si doda. Shi si jam, jam thejn kretër t'i valë dhe të hoqë. A, shë e va gjia. S'ka, e shamja, e shamja të prish punë më si, nuk është mirë me sham. Me rëp të motrën aty, edhe me drejt me qanë dukesh vetja si legen. Po pra, nuk ka mirë me sham. Nuk duhet ti Petrit, kam rënë qetësi të madhe tash Petrit. Bravo. Kam ndru numrin e telefonit, harrova mi u thanë sot, sot kam vu numër 3. Petrit Logu ta sheh sa del prej live-it, edhe Petrit Logu nuk ka shanset, ma kanë pa bo si call center, mram dytë natë të mba telefoni, ua, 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 tha shakare Petrit Logu. Hap telefonin, ma boni ha shabane, o rrët kari, tha shto flet gjumë, o figur. Tha, prit erdha se kam i mabet. E, ne ta kap telefonin a Petrit Logu. Tak i futa thikën, një t'i shit zemrën në baterin, e futa mikroval, plasi vetë. Rëp të shpisë ndrova numrin e qona se më kanë me degën. As nuk du ma e qona. Jam lodhër di. Shalla gjedhe i nuse, marë shalla në i bukuroshe, në nja prej Kosove, prej Shqipnie, në në racë e mirë, fesi mirë. Edhe që shto i fosit martume, e mirë u pashe, më 36 vjeç që si jam. Kisha lasit hekur, hekur Petrit Logun. Edhe mos më paf zoti as fam, edhe shit zoti fare këtë lloj fame, e me që Instagram, Facebook, YouTube, Google, i shit zoti fare, mos më paf kush mo, shkoj të punoj në beton ti Petrit. Bravo, bravo. Në vraft kisha ala që t'iku moj si ja bish. Punë jave jam me zgjedh i bukuroshe Petrit Logu. Mi vu nasën. Rëp të jam të tregu drejt, pasha familjen Petrit. Edhe ka njerëz se më duan mirë e keq, shky jam ërdi, jam mojnë si do dhe jam 36 vjeç, jam mafioz, jam djalë i keq, kam karucin e shpirtin, kokën leku, s'kam kush ndëm do, kush ndëm pjith motrës. Rëp. A, a jam t'ju tregu, o Petrit? A ju po. tregu? Rëp. Ti ke të Si të thur drejtën, s'u ke gjë bësh mo. A ju kam gjë bësh me thënë mrapa, jo ti më i si pse e bane, shysh e bane. Shky jam, karot s'kam sa dush, për kish lashit katër herë sa i burr. Edhe një nam dhe të një jam, djali mirë jam, punëtor jam, Shysh atë ditë se të martohem baj tri punë mbrapa. Filloj tri punë u shukur. Si ka mundësi për burrë dhe të ke 5 vjet si e thu jam 35 vjeç më burrë, si ka mundësi? Po jo më Petrit se nuk ec viti ku 5 vjet, unë 2 vjet e gjysmë kam TikTok. O gjop djali, e sa në për poshë. Shife thot, po o figur, po nuk ecën që. Shife Arbëresha të qesh Arbëresha ime bukur të hoqsha zerë. Sa më duan ti këto prej Kosovë e Petrit Logu, shife Arbëresh, hajde Arbëresh e fotën lefja, shife Petrit Logu, bjonde 2 metra yll dritë. Hej, mja. E, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Si je Lori? Të lutem, a ka mundësi të hapësh kamën që Petriti nuk e beson që foto jote vetëm një sekond jeti në foto. Jo tash. Shi Bjondina thot ti nuk ndryshon kurr thot. Bjondina prej Lezhe. Po unë e di se ju prej Lezhe prej fani ju jeni edhe shpifsa më. Po ku e di ti Bjondin se s'ndrejën? Po jam djalë, jam djalë me normë, oj Bjondin. Unë se të martohem ja fus katër punë, beton, të la venin, të la banjët në Amerikë, të la restorant. Unë jam çun me norma. Ku e di ti se s'ndryshon, se s'ndryshon ti për veti. Unë drogë nuk pi, alkool nuk pi, bixhoz nuk luj. Unë s'kam asnjë gjë të keqe, me rre nuk rrej. I duhan që e pi e pri, pri hallit që se marova për qik cicë. Petrit Logu, sa gjatë cicën e le duhanin, për ki ishlaqe. Po, edhe, ku e dini ju se s'ndryshoj unë? Ha? Po s'kam asnjë gjë të keqe. O Viktor të pas ka inati se Ka inat kjo Bjondina, o bish. Po, po më vdek nana nuk ka djalë në internet se është kaq i famshëm se është ma me pak vese. Bixhoz nuk luje Petrit. Kokain. Asnjëherë. Alkool, asnjëherë. Kështu nëpër bare nuk dal, nëpër strip clube nuk dal o tjerë bresh. Jam qumë shpije, jam djalë i thjesht, nuk veshem me rroba Louis Vuitton të ble si Petrit Logu bluzën 1900 dollar. Unë shkoj e blej 10 dollar. Edhe jam rob i thjesht o vajz, jam rob i thjesht, jam shumë i pashëm, i gjatë, jam si shefi i arbëresh. Shif mushi burrit ta. Prit. 40.000 kam bo vetëm muslit e barkut e Petrit. Ke një. 1091. Për çfarë do më? Si ka mundësi o ti Mojsi Doda? Huna jote. Mi barë si bora. Ej, o Mojsi. Huna jote tregon 3-4 centimsha, nuk tregon 40 sha, 50 sha. Po. Huna eme. Po. Po. A, pas ka pija shash, sot, s'ka mundësi. Po ku ka rob me hunë ma të madhe e s'ka të vese. O, Petrit, po shesa, po burë. Edhe ju cuca s'keni pa llapën, kam edhe i gjanë. Unë kam llapën si lopa. Shtika është madhe kam Petrit, e shet diri shtu ke qafa. A, ata në gjellë llapën shtu të tresh. Jo, Viktor. Ja, jam, jam i çuditshëm or bresh, unë jam, unë mendoj që jam pejgamber. Plot sekrete je. Uuu, kam edhe i lez mi i venërë sekret. A di ku i bin lezat? A di që janë lezat o Petrit? Janë do kokra që dalin. Mu më ka dalë venin më çuditshëm. Rëp. Çuditshëm jam. Nxjerrë thot ky. Ka me nxjerrë shumë. Jo re vllai, me vuti dha, po a ke pa djalë malok që shtu prerë, shife prerjen e Adem Jasharit, si ngjaj Adem Jasharit? Po ti like krejt bosh, ja po krejt like bosh. Krejt like, si ngjaj Skënderbeu, si ngjaj Sigur jeni, hajde krejt. Krejt si jam t'ju pa se ku jeni. Ik prej këmës. Ja? Sy blu e bëre, lashit më e bëre. Dhe sa i dashur jam. Blu, a? Në sy blu pasha Allahu. Hajde më ta. Prit si vuna një, një kështu si Petrit Logu, prit të ta rregulloj. Hajde. Prit ta ve tamam, si që kam. Si vuna me dali pashëm si Petriti. U preng Markola U dere për Sy blu i paske wow. Sy blu Malo E di gocë, më duket se qenke, qenke qorre më duket Qa ki ti o Petrit? Pa e pa dhe qenke qorre ti, ku i ka sy blu, i ka sytë si, i thu blu ti Ku ti pa sytë, unë? Sy blu Sy pa Petrita? I sytë si, arbresha jo, të di ka, ku i ka blu Ka dreshin i pa dhe blu ti O e bre, shky ka një atë, po atë me fol privat aty është që si kam. O Petrit, pse pse xhelozon? Xheloz, se janë shumë të e sa ta unë qa se, dhe si i thesh ta Petriti si xheloz. Respekt për ty, mos xhelozo. Mos xhelozo, Petrit, se nuk ka. Ne, po shkish në lashë të arbëresh tregot vërtet, me qenë beqar, a, a ke pa jo, një djalë më të pashëm se Mojsi. Jo. Gjo, Petrit, o Petrit. Urdhëro. Me qenë, me qenë beqar e arbëresh. A ke pa nëherë djalë më të pashëm se Mojsi Doda? Kurrë n'jetë. Kurrë n'jetë, o Petrit. Ja ka gjesh me kjo, Mojsi, bare, le, se gja gjesh. Jo, me e pa, Petrit, hape kamerën pasha Allahu një sekundë të arbëresh. Pas ka Jo, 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 jo. Ma më burë, kam bo be Allahu, në më i madh më burë. Kur t'ju bëj be në zotin respekt. Po po besë. Po s'ka sha me xerr kjo, me bo me hap kamerën, o bablok, nuk ka sha me xerr. Kur t'ju bëj be në Allah nanën, në njanit, edhe nuk veproni këtu, pa i kare shoku, a keni zot ju mërë? Unë them pasha Allahun, që aty ku beson ti, del, ti nuk del. Po leje moj vajzë. Po nofta se ka gjë Allahun. Rob ty yll drita është në anë e motë, yll drita Petrit. Mu s'mu duk, ti mu duk si zon i gër, i, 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 i gërhit të pak zon, i gërhit jo, të pak. Jo, të shtëpisë është shumë vajzë e pashme, yll drita është. Rob të Petrit. Mu si burr mu duk ti. Ë, pasha familjen yll drita Petrit, 2 metra bjonder. Po Petrit nale që të lojnë na fut në i kurvë. Po shkodran, ku je valla? Jo, Viktoria se do mi, mos se s'du të shajm kanë e gjanë. Kam vlla. Jo nuk shaj morti. Ah, okay. A fusim Alex Po Visha. shkodran, na qeta vlla. Petrit thot, Nuk është pe Alexi, ka të fusim. Viktor, që thot Eli? Kur gjë më zia, nuk, nuk jetojmë i qytet me Elin më zia. Ne jam shtetet ndryshme. Uroja Jusufit të dine. Jo vlla, s'kam punën me kanë vlla, nuk du mi uru kërkuj vitin e ri vlla.